Me datën 24/7/2014 u bë arrestimin e flagranci shtetasit Besim Lumaj, veç 38 me banim në fshatin Dobraç, komuna Rrethina Shkodër. Arrestimi këti shtetasi u bë pasi gjatë levizis e ti në dojtim të pjesës Onazës së qytetit Shkodër, në vendin e quajtur ish fabrika mjellit Shkodër, u kap nga shërbimet e policisë së rendit duke drejtuar automjetin kamion tip Benz pa dëshmi aftësie. Gjithashtu në cilësinë e provës materiale, u sekuestruan edhe 8 metër lëndë ndryshore, për të cilën nuk kishte dokumentacionin e nevojshëm. Materialet janë dërguar në prokurinë e rrethit gjyqësor Shkodër. Po me datën 24 filloi procedimi penal në gjendje të lirë ndaj shtetasit ZFM, vjeç 29 banues në fshatin Vrak, komuna Gërmir, Malësi e Madhe. Procedimi penal ndaj këtij shtetasi filloi pasi për motive të dobta ka kanosur një bashkëshatar të tij, shtetasin Sokol FM, vjeç 19 banues në fshatin Vrak, komuna Gërmir, Malësi e Madhe. Materialet janë dërguar në prokurori. Me datën 23, filloi procedimi penal në gjendje të lirë ndaj shtetasve Rolf K, vjeç 29 banues në Shkodër, Arben C, vjeç 48 banues në Shkodër. Procedimi penal ndaj këtyre shtetasve filloi pasi gjatë ushtrimit të një kontrolli në afërsitë e pikës karburantit Arif i Shkodër nga seksioni krimit ekonomik financiar, o konstatua se brenda në mjetin e tyre Volkswagen me targa AA576CX kishte 83 shishe whisky të markës Chivas dhe Jack Daniels, pa faturë tatimore. Në cilësinë e provës materiale, u sekuestrua mjetet dhe pijet alkolike. Po me datën 23, filloi procedimi penal pa autor, pasi gjatë orëve të natës, është zhvjellur me thyrje banesa e shtetasit IU, vjeç 34 banues në fshatin Dobraç, Shkodër. Sipas deklarimeve të dhëna nga ky shtetas, janë vjedhur disa bijuteri ari, 2 orë dore dhe një aparat celular të markës Samsung, 100 euro dhe 13.000 lekë vjetra. Po punohet për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Materialet për këtë çështje janë dërguar në prokurorinë e rrethit gjyqësor Shkodër.